Një vrasje marrë në zjarë është regjistruar mbrëmjen e së dielës në një nga zonat më të populluara të kryeqytetit në Ishblok. Viktima është Eton Ciso, 36 vjeç, i cili është qelluar brenda lokalit Robert De Niro pranë shkollës së Dituram. Ishte shkolla 11 janari në zonën e Ishblokut. Burime për raport TV bën me dije se dy plumba në kokë i kanë marrë jetën të riut. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 22:30 minuta, ndërsa dyshohet se shkaku i krimit ka qenë një sherrë më parshëm i viktimës me autorët. Në tavolinën ku ishte ulur 36 vjeçari janë gjetur shenja dhune, çka çon në dyshimin se viktima dhe atentatorët janë përleshur përpara vrasjes. Elton Ciso ka humbur jetën në spital pasi i është dhënë ndihmë mjekësore. Viktima nuk rezulton të ketë precedent penal dhe as i skaduar si pjesë e botës së krimit të organizuar. Policia po heton për zbardhjen e shkaqeve të mundshme që çuan edhe në këtë ngjarje të rëndë. Ndërkaq policia ka shoqëruar disa persona, ndër të cilët stafin e lokalit dhe dëshmitar të tjerë okular.